E vërteta e shtëpisë më të vetmuar në botë. Ndonjëherë, gjithçka që dëshironi të bëni, është të lini gjithçka pas dhe të ikni. Vendbanimi më i vetmuar në botë është vendi ku duhet të jemi. Një ndërtese vetme e bardhë mund të shihet e vendosur në Elliday, një ishull i vogël në jug të Islandës, në imazhet që janë shfaqur. YouTuberi Ryan Trahan u nis për të vizituar shtëpinë më të vetmuar në botë dhe të mësoj pse e ndërtuan atje. Ishulli është një vend i rrezikshëm për të udhëtuar, kështu që nuk është një ide e mirë për udhëtarët e papërvojë. Për të arritur atje do të duhet të merrni një traget për në ishull, të hipni në një varg të vogël dhe të lundroni në ujrat e rrezikshëm islandez, të përballeni me mjergullën e dendur dhe më pas të ngjiteni në faqen shkëmbore. Edhe pse udhëtimi duket i vështirë, më shumë se 11,000 njerëz kanë shkelur në ishull duke dëshmuar se është i arritshëm. Nga erdhi, eksperienca e shtëpisë më të vetmuar në botë është subjekti ideve dhe thashethemeve të shumta. Sipas një thashethemi, një miliarder i çuditshëm e ndërtoi atë në pritje të apokalipsit të zombive. Të tjerë kanë pohuar se shtëpia është pronë e një vetmitari apo këngëtares e njohur islandeze, Björk. Madje disa njerëz në rrjetet sociale kanë pohuar se rezidenca nuk ekziston në të vërtetë dhe se fotot janë bërë me Photoshop. Banorët e ishullit rrëfejnë historinë e rezidencës më të vetmuar në të gjithë globin. Shoqata e gjuetis se ndërtoi shtëpinë në mënyrë që ata të mund të gjuanin pufinët sepse tufat e zoqëve jetojnë ishull. Shtëpia me vetmuar në botë nuk është kaq e vetmuar sa kemi besuar në fillim. Mbetet ende shtëpia origjinale ku kanë qëndruar shkencëtarët dhe vëzhguesit e shpendëve dhe kanë mbajtur pajisjet e tyre. Origjinali u zvendësua me vilën e bardhë.